Fabrika e birës Korça është bërë tashmë ndalesa e veçantë për turistët që vizitojnë juglindjen e vendit. 35 turistë francezë qëndruan për vizitë në ambientet e fabrikës moderne të birës së parë shqiptare. Veshuan birën e sapo prodhuar. Prodhimi me cilësinë tepër të lartë në gigantin teknologjik la përshtypje të veçanta të turistët, duke bërë dallimin mes vendeve të tjera për investimin bashkohor dhe originalitetin e shijes së birës. Fabrika është shumë interesante. Ne kemi gjetur një strukturë krejtësisht të pastër, pa nga afër teknologjinë e saj. Birra Korça është shumë e mirë, origjinale. Sigurisht që Birra Korça bën diferencën. Çdo birrë ka shijen e saj dhe është ndryshe nga të tjera, por Birra Korça bën dallimin. Alors j'ai trouvé le bâtiment original. Ndërtesa është shumë origjinale. Un kam vizituar shumë fabrika ku prodhimi ka qenë 9 tokë dhe këtu gjëja interesante është që i kemi në të njëjtin nivel. Gjithashtu, shpjegimet teknike nga kompjuteri ishin shumë interesante për mua që i njeha specifikisht cilësinë e prodhimit të birrës. Non seulement j'ai trouvé la fabrique. Jo vetëm që kam gjetur një fabrikë shumë të mirë, por edhe birrë shumë të mirë dhe njerëz shumë të mirë. Jemi duke u kënaqur shumë dhe po ja kalojmë shumë super. Historia e gjatë e fabrikës së birrës së parë shqiptare prej gati një shekulli. Rekonstruksioni i saj dhe investimi aq i kujdesshëm me aparaturat bashkohore i lan mbresa të veçanta turistëve, të cilët kanë treguar interes për ndërtesën e veçantë që spikat në qytet. Të ardhur nga eksperjenca të ndryshme me birën, turistët nuk hezitojnë të ndajnë emocionet dhe të japin përshtypjet e tyre për birën, duke e cilësuar atë si unike dhe të pakrahasueshme me asnjë tjetër. J'ai déjà vu plein de brasseries. Në jetën time kam parë shumë fabrika birre. Ajo që shoh këtu është një proces shumë origjinal, sidomos nga cilësia e ujit që vjen nga mali Morav. Këtë birre gjejmë një shije çeke, të lehtë dhe shumë të ëmbël për të pirë. Është e shkëlqyer. Oui, très agréable. Kjo shije është shumë e mrekullueshme, e veçantë, e ndryshme nga birrat e tjera që njeha deri tani. Avantazhi është se Birra Korça nuk është shumë e fortë në alkol dhe çdo kush mund ta provojë pa merak. Më ka bërë përshtypje mikpritja e personelit këtu dhe e njerëzve në tërësi. Fabrika e birrës Korça është bërë ndalese e përhershme turistike në përzgjedhjet e çdo turisti që viziton qytetin juglindor, duke e shndruar kështu në një atraksion të vyer që arrit vlerat të qytetit.